Objektive tona qeveritare, dëshmi këto të forta për bashkëpunimin ton. Pas zbatimit thuajse të plot marrëveshjeve që nënshkruam në nëntor të vitit kaluar, gëzohem që sot u pajtuam edhe për një mori sot të reja, plot 19 të tilla. Duke shtuar kështu edhe më shumë bashkëpunimin ton në fushën e arsimit, të rendit, energjisë dhe infrastrukturës, tregut përbashkët ekonomik, turizmit, mbrojtjes e të tjera. Gjithmonë, marrëveshjet bilaterale ndërmjet dy vendeve bëhen për të shtuar marrëdhëniet dhe për të afruar edhe më shumë qytetarët. Ne, me marrëveshjet bilaterale që nënshkruajmë, ruajmë e avancojmë marrëdhëniet tona të afërta, teksa qëndrojmë të përbashkuar. Të përbashkuar si sot rreth nevojës, dëshirës dhe qëllimit për zhvillim, barazi, drejtësi dhe mirëqenie. 8 ditë më parë, në Kosovë festuam 23 vjetorin e ditës së shlirimit dhe paqes, ndërka që sot është dita botërore e refugjatëve. Kur kremtojmë 12 qershorin, nuk mund të mos e kujtojmë rolin e rëndësishëm që kishte Republika e Shqipërisë në luftën tonë për shlirim dhe të përkujtojmë dëshmorët dhe luftëtarët shqiptarë që u bashkuan luftës shlirimtare. Kur shënojmë ditën e refugjatëve, nuk mund se si të mos jemi falënderues ndaj familjeve shqiptare që strehuan bashkombasit e tyre, të cilët po dëboheshin masivisht e kërcënoheshin nga spastrimi etnik në pranverën e vitit 1999. Në përvjetore ditë si këto, nuk kujtojmë vetëm dhimbjen që na është shkaktuar nga agresori, por edhe lehtësimin e mbështetjen që na ka ardhur nga motrat e vëllëzrit e kombit dhe nga miqtë ndërkombëtarë. Vendet tona nuk i bën bashk thjesht interesi, por është në interesin ton që të qëndrojmë bashk. Aq sa na bashkon historia, gjuha dhe kombi, aq duhet na lidh bashkëpunimi institucional në çdo fushë. Bashkëpunim ky që lehtëson dhe përmirëson jetën e qytetarëve tonë dhe që rrit besimin social ndërmjet qytetarëve në të dy anët e kufirit. Sidomos ky besimi i ndërsjellë social është dëshmuar të jetë qendror në gatishmërinë për bashkëpunim ekonomik e tregtar. Kosova dhe Shqipëria tashmë ka një trend shumë pozitiv të bashkëpunimit tregtar që duhet të avancojë. Vetëm brenda 5 viteve të fundit shkëmbimi ynë tregtar me Shqipërinë është shumë fishuar. Sot ne importojmë nga Shqipëria më shumë se asnjëherë më parë dhe eksportojmë në Shqipëri më shumë se asnjëherë më parë. E kur jemi të gjërat që nuk janë bërë asnjëherë më parë, por që po i bëjmë për herë të parë, pa dyshim se projekti hekurudhës Durrës-Prishtinë është ndër projektet më të mëdha e më të rëndësishme. Kjo hekurudhë ta lidh Kosovën me korridorët që kalojnë pranë nesh, por nuk janë të lidhura me ne, do t'i bashkoj edhe më fort ekonomi tona dhe do të rrisë lëvishmërinë dhe lidhshmërinë ndërmjet republikave tona. Në fund, ju uroj edhe njëherë mirëseardhje në Prishtinë, kryeministit Rama dhe kabinetit qeveritar, dhe i falenderoj për bashkëpunimin jashtëzakonisht të mirë në arritjen e marrëveshjeve të reja dhe zbatimin e atyre të kaluara. Ju falenderoj. Faleminderit Albin, i nderuar kryeminist, të dashur përfaqësues të mediave nga Tirana dhe Prishtina. Është vërtet kënaqësi që sot jemi këtu. Jo për faktin se është gjithmonë kënaqësi që të vim në Prishtinë, por edhe për faktin që sot ne kemi bërë një bilanc pozitiv të bashkëpunimit, e ndërkohë kemi rënë dakord për disa gjëra me rëndësi. Nuk e egzageroj fare, po të them se pas çdo mbledhje të përbashkët ne i afrohemi pak më shumë qëllimit madhor të dokumentit të partneritetit strategjik mes dy shteteve tona të nënshkruar në Prizren në vitin 2014. Sot kemi rënë dakord që në kuadrin e 110 vjetorit të flamurit të on kombëtar të pavarësisë së Shqipërisë të organizojmë për herë të parë kuvendin e përbashkuar të të dyja republikave. Një seancë jubilare ku deputetët e të dyja shteteve do të jenë bashkë për të
adresuar popullin shqiptar kudo ku ai ndodhet. Dhe po ashtu kemi rënë dakord që në periudhën e fundit vitit të publikojmë edhe revistën e parë bashkëqeveritare, e cila do t'i shërbej të gjithëve ju dhe të gjithë të interesuarve për të parë të gjitha faktet dhe shifrat e bashkëpunimit, të gjitha marrëveshjet dhe nivelin e zbatimit të tyre. Në këtë mënyrë do të kemi një fletore zyrtare të të dyja qeverive, e cila do të publikohet rregullisht në fund të çdo viti për të informuar të gjithë të interesuarit për ecurinë e bashkëpunimit mes nesh. Albini e tha me fjalë tjera, unë po e them me një shifër. Volumi tregtar mes Shqipërisë dhe Kosovës, kur ne kemi filluar këtë bashkëpunim të afërt, ka qenë 136 milion euro. Një volum qesharak. Sot jemi në 433 milion euro, që nuk është ende volumi që ne kemi ambicien të arrim, e kemi deklaruar ambicien që duam të shkojmë mbi 1 miliard, por është një volum që nuk mund ta quash më të papërfillshëm. Dhe nuk është një shifër me pak domethënie. Është rezultat sigurisht i mundit, i djersës, i ambicies së sipërmarrësve shqiptarë në dy anët, por edhe i lehtësirave dhe i nxitjeve që ne kemi mundur të krijojmë. Dhe kam dhe një lajm për ata që kërkojnë të gjejnë arsye që të bëjnë komente mbi mosmarrëveshje dhe mungesë të ecurisë së duhur të punës mes dy qeverive. Me qeverinë aktuale, ne kemi shkallën më të lartë të zbatimit të marrëveshjeve të nënshkruara, përfshirë dhe marrëveshjet e nënshkruara në të kaluara. Shpresoj që ky të konsiderohet një fakt dhe jo një arsye për të bërë spekulime të tjera të natyrës politike, sepse unë jam tërsisht i pa përfshirë dhe i pa interesuar të përfshihem në jetën politike të Kosovës. Nga ana tjetër, sot kemi ekspozuar në mënyrë shumë konkrete një projekt i cili është pa diskutim projekti më ambicios strategjik i një qeverie të Shqipërisë dhe një qeverie të Kosovës, që është porti i ri i Durrësit dhe porti i that i Prishtinës, një projekt i cili jo vetëm që transformon në mënyrë rrënjësore të gjithë infrastrukturën e zhvillimit tregtar, të marrëdhënieve tregtare mes vendeve. Jo vetëm nxit si asnjë gjë tjetër më parë ekonominë e dy vendeve, por e vendos Shqipërinë së bashku me Kosovën në qendër të një graviteti rajonal dhe e kthen Durrësin në një nga portat më strategjike ekonomike të Mesdheu. Ky është i projekt për cilin njëkohësisht nuk kemi thjesht ekspozuar një video që është rezultati një pune shumë të detajuar një kompanie ndër më prestigjioze në botë, holandeze dhe Royal Asconic, por kemi firmosur bashkarisht financimin e studimit të fizibilitetit për të shkuar pastaj tek projektimi i Jekurudhës Durrës Prishtinë. Tjetra që besoj është shumë e rëndësishme në këtë 110 vjetor, përpara
kësaj mbledhje, në mbledhjen e kaluar, kemi rënë dakord me Elbasan për një abetare unike të të gjithë shqiptarëve. Abetarja është në një proces të avancuar me një komision të përbashkët ekspertësh është përzgjedhur varianti fitus. Tani jemi në fazën e zbatimit dhe uroj dhe shpresoj që së bashku me kryeministrin ne të mund të shpëndajmë abetarët e parë në një kohë sa më të arsyeshme. Dhe e fundit që kam, por jo për garancia, është dakordësia financiare përsëri me kontribut për bashkët të të dy qeverive për shkrimin e enciklopedisë shqiptare. 10 vëllime që do të përmbledhin të gjithë korpusin enciklopedik të popullit shqiptar, të botës shqiptare, të historisë shqiptare, të jetës shqiptare. Më në fund edhe shqiptarët do të kenë një enciklopedi të denjë për vende të civilizuara dhe për shtete që e kanë seriozisht adresimin e rënjëve të tyre dhe njëkohësisht edhe dhe të ardhmes së tyre. Shumë faleminderit edhe njëherë i dashur Albin për mikpritjen. Shumë faleminderit të gjithë antarëve të dy kabineteve që për post të gjithë problematikave dhe punëve tjera i janë përkushtuar edhe kësaj punët për bashkët. Është krijuar një sinergji mjaft pozitive dhe nuk mund të lë pa përmendur në mbyllje qenin që lehte për para dy himneve kombëtare, mbase e keni dhe të xhiruar dhe pushoi mbasi u kënduan himnet. Sa po filluan himnet, qeni nuk leu më. Ky është një qen i cili mbetet shumë i rëndësishëm nga kjo ditë, sepse përbën një simbol të lehjeve për arsye të heqje vëmendje. Por kur ne fokusohemi dhe puna vazhdon, lehjet mbeten mbrapa, si na të shprehen e bukur popullore, qenë dhe të lejnë, karvani do të vazhdoj të shkoj për para. Shumë faleminderit. Jam Hysni Demaku nga Radio Televizioni Kosovës, se përmendit karvani në fond, zotë kryeministër, pyetja është, po e shohim që mbledhjet e qeverive po ju bëjnë bashkë, por jo dhe Ballkani hapur. A vazhdonit mendoni që Kosova duhet të jetë pjesë e Ballkanit hapur? Dhe a mund nga të regoni cili ka qenë qëllimi vizitave djetë të bizneset në Kosovë? Apo të ndohet të implementohet Balkani hapur jo në vijen institucionale? Ndërsa për kryeministrin Kurti, si komentoni deklaratat e përfaqësuesve të odave ekonomike që Kosova do duhet të bashkohet Balkanit hapur? Dhe a jeni konsistent dhe qëndrimin se Kosova nuk duhet të bëhet pjesë e Balkanit hapur, sidomos pas deklaratave të Gabriel Escobar, që ta është një iniciativë e mirë për vendet e Balkanit? Së pari, duhet të theksojmë që arritëm marveshje, protokolle dhe memorandume gjithsej 19 sot, dhe kjo është për të përshëndetur e për të gëzuar nga të gjithë. Marrëdhëniet tona bilaterale janë të shkëlqyeshme dhe vëllazërore. Dhe vëllezërit nuk kanë ndërmjetësues midis njëri tjetrit. Prandaj edhe mbledhja e këtill është një mbledhje midis Kosovës dhe Shqipërisë, Shqipërisë dhe Kosovës, që t'i forcojmë të dy shtetet tona në funksion të qytetarëve tonë për interesin dhe dëshirat dhe nevojat e tyre. Ndërkaq për çështjen e ngritur, ajo është e një dimensioni tjetër, pra jo bilaterale, jo midis Kosovës dhe Shqipërisë, dhe për atë nuk kam asgjë të rëndë të them. Është e vërtetë që
Ballkani i hapur nuk na bashkon, por ama është po kaq vërtet që Ballkani i hapur nuk na ndan. Që do thotë që në këtë pikë kemi këndvështrime të ndryshme, ky nuk është sekret. Por këto këndvështrime të ndryshme në këtë pikë nuk na pengojnë që në marrëdhëniet bilaterale ne të vazhdojmë të ecim përpara. Ashtu si kundër, dëshiroj ta theksoj që porosia ime për qeverinë që drejtoj është që çdo gjë që ne jetësojmë në Ballkanin e hapur, duhet ta jetësojmë edhe me Kosovën. Konkretisht operatorët ekonomik të autorizuar, që do thotë dhënia të gjithë kompanive që kontribuojnë në volumin tregtar mes dy vendeve dhe që nuk kanë risk të lartë, që do thotë nuk janë të dyshuara për vëmëtari të palishme, e një autorizimi për të pasur një koridor pa asnjë kontroll në pikën doganore. Këtë e kemi të jetësuar sot në Ballkan e hapur dhe këtë duam të jetësojmë në Kosovën dhe do të jetësojmë së shpejti. Tarifat doganore, heqja e të gjitha tarifat doganore për kompanit reciprokisht të përfshira në ndërveprime mes dy vendeve, është sot në Ballkanin e hapur, duam ta bëjmë edhe me Kosovën dhe në të dyja këto drejtime ne do ta bëjmë këtë pa asnjë diskutim. Madje për sa i përket tarifave doganore, Kosova ka kërkuar pak kohë për të bërë një studim ekonomik, ne do ta bëjmë në mënyrë njashme dhe do ta hapim pa tarifa doganore kufirin për bizneset e Kosovës. Dhe fundit, do t'i lutesha shumë, të mos kërkoni qeverit kur flasim për sipërmarrje. Çfarë duhet të them? Sipërmarrjet shqiptar në Shqipëri, në Kosovë dhe kudo qofshin, për mua janë sipërmarrës të Shqipërisë dhe të gjithëve. Dhe për mua është jashtëzakonisht e rëndësishme që Shqipëria t'i dhe gatshme, t'i pranoj, t'i mbështes dhe të krijoj kushte. Jam shumë i lumtur për çdo investim të huaj që vjen në Shqipëri. Por, ne kemi nevojë për kampionët tanë. Dhe kampionët tanë janë ata që bëjnë sipërmarrje në Shqipëri, në Kosovë dhe kudo qoftë, dhe që përfaqësojnë ambicien dhe fuqinë sipërmarrëse shqiptare. Kështu që unë takohem me bizneset e Kosovës në Kosovë apo në Shqipëri, por kjo nuk është diçka që ka të bëjë me marrëdhëniet me qeverinë e Kosovës dhe nuk duhet përfshihet këtu asnjë lloj aluzioni dhe asnjë lloj spekulimi, sepse thjesht nuk është i vërtetë. Po pastaj spekulime dhe aluzione mund të bëj kushdo, është puna juaj, ju jetoni me to. Nuk mund t'ju themi që hiqeni bukën gojës tuaj, nëse për bukën duhet të bëni dhe spekulime. Por e vërteta është kjo. Ne jemi shumë pozitiv në raport me Kosovën, në raport me marrëdhëniet dhe nuk ka asnjë diskutim që për të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me Kosovën dhe për Kosovën, ne jemi një, nuk jemi dy. Kur vjen puna për Ballkanin e hapur apo për çështjen e Berlinit, këto janë çështjet natyrës konceptuale. Do të ishte shumë çudi sikur unë me Albinin bëjmë dakord për çdo gjë. Kjo do të donte të thoshte që ne duhet kishim një problem realisht. Fakti që nuk bëjmë dakord për çdo gjë tregon që jemi në rregull. Mendoj unë. Dhe Donata Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Por ju, Zoti Kurti, duket se gjatë takimit të djeshëm që përfaqësuesit e biznesit patën me Kryeministrin Rama, duket se kishin një qasje tepër miqësore për propozimin për heqjen e tarifave dhe barierave tarifore mes tyre. Ju do ta diskutoni politikisht që të njëjtën gjë të bëni me vendet që ju preferoni, vendet që janë pjesë e Ballkanit hapur,
dhe për ju, zoti Rama, ka një datë se ju, kur të aboni qoftë edhe në mënyrë të njëanshme heqjen e barierave tarifore për biznesin e Kosovës? Faleminderit. Me që gazetarit Kosovës ju përgjigje bini i pari, unë për përgjigjem ty i pari, edhe me përgjigjimin që televizionin shqiptar ka i pavarësit mjaftushme për të bërë dhe pyetje provokuese. Po, duhet të them të që ne kemi sot një problem, që është i vjetër, nuk është i ri, dhe sot në mbledhjen që sa u mbaroi kemi rënë dakord të bëjmë një marrëveshje për një studim për bashkimin doganor. Ky është një problem të cilin kemi adresuar me të gjitha qeveritë më parë. Dhe është fakt që ka diçka me shifrat që e bën Kosovën të jetë ngurruese. Por unë besoj që në të gjitha rastet ajo që pat me portin e Durrësit dhe të Prishtinës, sepse faktikisht është një port i shtrirë nga Durrësi në Prishtinë, është zgjidhja përfundimtare e kësaj historie që lidhet me nevojën që ka Kosova për të pasur një autonomi të mjaftueshme që të mos goditet financiarisht nga sinergjia në këtë drejtim. Dhe nuk e kisha absolutisht në asnjë kontekst tjetër përvetse në këtë kontekst atë që thash që pala e Kosovës kërkuar kohë për të studiuar çështjen e heqjes tarifave. Ne nuk kemi nevojë ta studiojmë sepse e kemi përfunduar këtë proces nga pamja e konceptimit, kështu që ne do ta bëjmë këtë gjë nga ana jonë. Dhe do përfitojnë kompanitë e Kosovës. Kjo ka rëndësi. Domthonë nuk mund të përfitojnë të gjithë në të njëjtën kohë, s'ka problem, do të përfitojnë një pjesë. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse ju thash që ambicia për volumin tregtar është të shkojë mbi 1 miliard. Nëse volumi tregtar nuk mund të shkojë mbi 1 miliard, ne ende nuk jemi aty ku duhet. Por ama e kishim volumin tregtar pak më shumë se sa çmimi i këpucëve të Cristiano Ronaldos. Tani jemi mbi Cristiano Ronaldo në pak. Duhet të shkojmë ke gjithë Manchester United si volum. Ne sot i mësuam edhe bashkimin doganor, pra jemi shumë të interesuar që të bashkohemi në këtë aspekt, andaj kjo është një marrëveshje shumë serioze, edhe pa dyshim që në muajt dhe në vitet në vijim, do të rritet edhe shkëmbimi i ndërsjellë tregtar, edhe investimet tek njëri tjetri. 19 marrëveshje, memorandume dhe protokole, kjo është shumë fish më shumë se sa marrëveshjet që janë bërë në një iniciativë tjetër rajonale, por unë jam i bindur që lajm sot është përforcimi dhe avancimi të përbashkëtës tonë e jo dallimi që dihet. Ne jemi në cefta se që dihet, mbase do marrë së shpejti një fillim të ri i procesi i Berlinit, jemi të interesuar për sa më shumë bashkëpunim, por sot nuk kishim një takim rajonal, por bilateral e vllazëror. Kosovë Gjoci, Euronews Albania, kam pyetje për dy kryeministrat e para, ka të bëj me ato që u raportuan media dhe asaj deklaratës në orë, që paka shumë zoti Rama ju përgjegje dhe pa e pyet, po ndoshta kështë dhe deklaratë në orë. Do më thonë që ju po punoni për ta shkarku zotin Kurtin në jo, statuar. Se nuk ju përgjigja kësaj dhe të falenderoj që po e bën. Mirë, po ti mbaroj pyetjen. Jo, nuk do ta mbarosh ti këtë, përpara se të mbaroj unë këtë, që të vazhdosh ti me pyetjet e tjera pastaj. Është e drejtë ajo. Po, e drejta jote, do të thotë nuk ta shkel drejtë, mos kimera, po ta mbaroj këtë se më pëlqen kjo. Dëgjoni këtu. Qeverin Kurti mund ta rrezoj vetëm një protestë Albin. Për sa kohë Albini nuk den protestë kundër qeverisë vet, nuk ka kush e rrezon. Kështu që ka lidhje kjo. Dakord? Tash i vazhdo me pyetjen. Faleminderit shumë. Zoti Kurti, për ju realisht është vazhdimi i pyetjes, ju keni bë fushat në Shqipëri në zgjedhjet e kaluara.
që është një varë përzimje, Zoti Roma e tha që nuk ka interes me përzim politikë Kosovës, a do të bëni fushat prapë në zgjedhjet e ardhshme? Pyetja tjetër ka të bëjë me marrëdhëniet, i pa marrëveshjet gjitha këto, po me gjithatë për shkak dallimeve që keni sa i përket disa çështjeve rajonale, ka një përshtypje që marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri janë as të mira, ose janë shumë këqija, do të thoja. Për faktin edhe asaj që kemi pas edhe zyrtar të qeverisë Kosovës që Zotin Roma e kanë konsideru pro-serb, ose kanë shpërnda postime në rrjetet sociale që është përmend edhe si pro-serb. Ndërkohë që ne ka pas raste kur është pas si hero, qoftë Serbi, qoftë tani në Ukrainë ku e kërkoi njohjen. Domethënë, çfarë jeni duke bërë për këtë dhe a jeni ju Zotin Roma pro-serb, a jeni të punu për interesat të Serbisë apo të Kosovës? Sigurisht. Edhe një e fundit ka të bëjë me Hagën. Kemi pa vizitën Zotit Roma te familja Zotit Thashi, ka qenë Glau Konjukca, kryetar i kuvendit në Hagë. Domthonë a ekziston një koordinim sa i përket kësaj çështje Kosovë-Shqipëri apo janë më shumë veprime kështu individuale, do të thoja, sa i përket po them mbështetjes së njerëzve që ne i kemi atje, edhe po them fitimit të kësaj betaje edhe këthe. Faleminderit. Spori ne nuk mund të bëjmë tash komente ose t'japim përshtypjet tona për konglomerat përshtypjesh nga më të ndryshmet, sepse atëherë nuk jemi kryeministra, po nështa as analistat mirë. Porti i ri i Durrësit, porti i thot i Prishtinës, hekurudhën mes. Kjo është çështja më e rëndësishme për Kosovën dhe për Shqipërinë. Edhe unë për këtë, për çdo ditë në vijim do të bëj fushat. Kjo është tejet vendimtare për një hov të madh ekonomik të kombit tonë barë. Prandaj, deklaratat, përshtypjet, insinuatat, intrigat, komentet e nëjkuj, përbes janë të pakrahasueshme me atë çfarë po bëjmë me këto mbledhjet e përbashkëta. Unë kam vlerësuar që është më e udhës t'i takoj avokatët mbrojtës, të të gjithë luftarëve të UÇK-s që janë në paraburgim në Hagë, në një paraburgim të stresgjatur, sepse ka kaluar një vit e gjysë prej se mbahen në paraburgim, ndërkaq që kryetari i kuvendit i ka vizituar atje dhe unë ende nuk kam arritur që të takohem me të pas vizitës që ka bërë dhe këtë do të bëj as pak më larkë se sa sonte. Më falë për ndërprerjen se mendova që më pas do vinin pyetjet natyrës konceptuale. Nuk e dija që gjithë korpusi i pyetjeve ishte i natyrës asaj pyetjes së parë, kështu që ndoshta unë nxitova. Kërkoj ndjes. Se ju thatë jam ora, kështu Euronews, në fakt pyetjet ishin Prishtina Coffee News, gjithë kafë që flitet kafë dhe Prishtinës, po në base ju keni drejtë, sepse kjo krijon edhe shumë audiencë. Kështu që unë po i përgjigjem gjithë këtyre pyetjeve. Së pari, po marë pyetjen që ishte shumë serioze për në pyetjeve, që ka të bëjmë me Hagën. Ne jemi duke përgatitur një rezolutë për Kuvendin e Shqipërisë dhe unë do të shkoj personalisht në Strasburg në rastin më të parë, shpresoj në shtator, për t'ju drejtuar Këshillit të Evropës për një fakt i cili bëhet gjithmonë më shqetësues në këndvështrimin tim dhe në këndvështrimin tonë, që është pabazueshmëria totale e raportit Dick Martit, si dhe influenca ruse mbi këtë prall të një shtëpie të verdhë dhe të trafikut të organeve, duke pas parasysh që akuza e trafikut të organeve është një akuzë e përsëritur edhe në kontekste tjera nga ana e propagandës ruse, duke pas parasysh që edhe në Këshillin e Sigurimit Rusia ka goditur përsëri me një fjalim të ambasadorit saj duke u kthyer tek trafiku i organeve dhe duke pas parasysh që në akt akuzën ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit,
dhe Recep Selimin, fal, nuk ka as edhe një fakt të lidhur me Dick Martin dhe raportin e tij që ishte shkaku pse u mor gjithë rruga për të shkuar ke gjykata speciale. Për këtë dikush duhet të hapi veshët në mos të përgjigjet, po të paktën duhet të dëgjojë. Bota këtë duhet ta dëgjojë. Sponsorat e atij tribunali duhet ta dëgjojnë. Ai tribunal është projektuar për t'i dhënë përgjigje akuzave të ngritura nga Dick Martin. Ska asnjë gjë në atë akuzë. Zero. Dhe ne kemi të gjithë të drejtën të besojmë që këtu janë duar as pak dashamirëse me Kosovën, as pak dashamirëse me shqiptarët që e kanë nxitur këtë raport. Kjo për këtë pjesë. Përsa i përket vizitës tek prindrit e presidentit, besoj që është shumë personale kjo, përveç se edhe respekt për ta komentuar gjatë. Marrëdhënia ime me presidentin Thaçi dihet është botërisht e njohur. Kur kam forplotësuar formularin dhe aty kishte pyetje për çfarë syde të takosh, kam shkruar me gërmën kapitale më kam marrë malli. Po, dhe kjo është vërteta. Kështu që ka qenë nderë dhe kënaqësi jashtëzakonshme për mua që dihet të takohesha me prindrit dhe me familjen e tij. Për të ardhur tek pro-serbizmi im, unë jam më shumë se kaq. Jam vllau i Vučićit. Ju e dini këtë dhe e keni bër kështu status timin që unë jam vllau i tij. Por për te i kësaj, unë dua të them këtë që këndvështrimi im është se ne nuk na duhet një Serbi e radikalizuar aq më tepër në kontekstin e sot. Dhe ne na duhet bëjmë çmos që të rrisim të gjitha ato mundësi që e integrojnë këtë pjesë të Europës, që jo parësye është e pjesa më e pranimbetur historikisht, në një nivel tjetër ndërveprimi ekonomik dhe shoqëror. Unë nuk hy në çështjen e administrimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, kjo është një çështje ekskluzive e autoriteteve këtu dhe në këtë rast e zotërisë dhe e gjithë atyre që Kosova i ka zgjedhur. Ashtu si kundër, unë nuk besoj asë një sekund vetme që qasja jonë e ndryshme e ndaj Serbisë dëmton në çfarëdo mënyre qasjen apo qëllimin përfundimtar. Janë dy rrugë të ndryshme drejt të njëjtit qëllim, që është zgjidhja përfundimtare dhe njohja e Kosovës nga Serbia dhe paqja e drejtë që i takon shqiptarëve të Kosovës, që i takon të gjithë rajonin. Dhe thënë të gjitha këto, unë dua ta përsëris që me Albinin ne kemi një marrëdhënie që është e kahershme, që është shumë miqësore dhe që do të jetë e tillë gjithmonë. Por, ju duke si shaka, po kjo është vërteta, ne jemi njëkohësisht njerëz me bindje të forta, dhe të gjeshta shikon njerëz me bindje të forta që kanë dakordsi për çdo gjë, do të thotë që atyre o ju janë dobësu bindjet, ose si kanë pas në njerë të forta. Kështu që në këtë pikë, ne jemi absolutisht të qetë, mendoj unë. Dhe këtë e tregon fakti që po t'jeni
kur ne jemi bashkë dhe shikoni volumin e qeshjeve dhe të autoironis që na bashkon reciprokisht, baset do habiteni dhe pasaj do thoni që jo më vla, kësë qeka vlau i vëqqijit, kësë qeka vlau i albinit. Dakor? Kështu që mbleni të ri vlajt dyve se mund t'ju duhem në t'armen. Hojmë deri shumë. Erkyz 100.24. Zoti Rama, ju shpesh përmendni dhe para pak momentesh përmendet Zoti Hashim Thaçi, gjithmonë duke qenë presidenti i Kosovës. Por në deklarimet tuaja u kam vërejtur se nuk keni përmendur asnjëherë zonjën Osmani, presidentin e Kosovës. Përse kjo mungesë referenca? Dhe Zoti Kurti, ju lutem, duke u rikthyer pak te Ballkani i Hapur, në datën 8 të muajit u mbajt në orë Ballkani i Hapur dhe procesi i takimi radhës. Në këtë takim ishin me statusin e vëzhguesit kryeministri i Mari të Zi dhe kryetari i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës. A e mendoni se mund të jeni pjesë si vëzhgues në takimin e radhës? Faleminderit. Tani, spari mendoj që du ta hedhim ne të gjithë së bashku këtë hap drejt shoqërive të zhvilluar e shëndetshëm nga vipamje demokratike, të cilat termin ish president apo ish kryeministër nuk e përdorin. Nëse ju do të shikoni se si drejtohen presidentëve në Amerikë, në Francë, apo kryeministrave në Angli, në Itali, do të shikoni që i drejtohen gjithmonë presidenti Bush, presidenti Obama, presidenti Clinton, presidenti Carter, dhe kështu me radhë. Kështu që, kur unë them presidenti Thaçi, kjo nuk nënkupton që unë nuk e di se cila në të rrasë është presidentja e Kosovës. Kana tjetër, jo sa gëzon shëndet plot, nuk ka probleme me gjukatën e Hagës, kështu që unë i uroj shëndet dhe lumturi dhe nuk kam asnjë arsye që kur i adresohem Hashimit të nën kuptoj se po nënçmoj apo po anashkaloj presidentin aktual të Republikës së Kosovës. Unë po të isha në ohër për vëzhgim, do kishte kuptim të përgjigjesha, ndërka që këtu nga Prishtina, pas mbledhjes së 8 të dy qeverive tona, mundem vetëm të ju përshëndes me shprehjen porti ri i Durrësit, porti thati Prishtinës, hegrudha në mes. Edhe po që për vëzhgus, ky vëzhgon nga Prishtina edhe kinën, jo më orin, dakor?